para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Fifi ka nisur një lidhje të re dashurie me Adis Patushin. Çifti prej javësh përshfaqen kudo bashk dhe të lumtur. Këtë gjë e bën publike shumë pak kohë pasi u lidhën. Artistja së fundmi ka bërë një pyetësor në Instagram, përmes të cilit ka dhënë përgjigje në disa pyetje të parashtruara nga ndjekësit. Kur je njohur për herë të parë me Adisin, ka qenë një nga pyetjet e parashtruara më së shumti. Shumë pak ditë pasi kam dalë nga shtëpia, u shpreh këngëtarja. Thank you.